Mësim bukur për biznes, qysh qysh në mos a janë ven, as janë ven. S'po bën një dhomë trumullak. Shkoj në banjë i kry krejt procedurat ato çka janë tek janë. E të pas të rrimë, që të lirë, më të. Muj mu la dhe krejt komplet. Hajde, rutina mëngjesit shpejt. Çuna, ulna mas pari që ato krevat e këshyri, këshyri qysh në mos a janë ven, as janë ven. Çuna me bismillah. Çka këshyra janë ven, as janë ven, edhe njëherë të lutem fal? Qysh atë i këshyri kështu të mënuna mi po, po të një përcjell me aja me i këshyri, jo, qysh atë, qysh atë e dhomës. Oh, qysh atë po, po, okej. Po, të më thonë, Qoshet. Kandet, kandet e dhomës. Po, po, s'ke. S'po bën një dhomë trumullakt? Po, po bash mirë e ki, Allah. Po për besë, ja lehtëson vetit jetën. Po të edhe tani do të më sill, kështu këtë rrathë më rrathë, si balerin. Po thu që është edhe sillëshën me gjasë që ashtu, apo më pëlqen si pamje. Balerinën, para me nej. Perfekt. Edhe tani çuna e drejtoj jorganin. Teshat e, e mëngjesit, domethonë i lau mbrëmje gati. Ku, çfarë disipline paske, okej, hajde. Edhe tani mas aty shkoj në banjë i kry krejt procedurat ato çka janë tek janë. Po dihet, domethonë banjë procedurat çfarë më nuk kanë. Jo, s'pi di, fal. Po, domethonë s'pari ne, nevojat personale, tani këto pastrimin e dhambve, fytyrës, edhe qofse nevoja shembull nashti muj mu la edhe krejt komplet, po din, se, tani vi kthehna në dhomë, i vnoj teshat e, domethonë që i kum bo gati. E të pas të rrimë, që të lirë, më të. I këqyri, i këqyri, i këqyri, a jam vesh mirë a jo, që s'më pëlqen aj teshë e ndërroj, dhe parfumusna mirë. Dhe? A, veç kështu personalen e bëna? Po të që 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 personale. Që së është nevoja edhe, edhe, që që shtë. Tani, tani çka bëj? Ai sa të falë se s'din çfarë të fol. Tani, po... tani çka bëj? Po nalet e tashti, nalet e tashti. E kepa, e lash. Ja, tash. Tani çka bëj? Bëj aty, domethonë si parfumosna, në shumë atë po shkollë dhe kadal dale, se më i mërë Edhe tani të është drejt shkollëve të poshtë, e shoh nonën atë të më prit me buzëqeshje, dang, ulna, ulna në sofër atë që më ka shtru, jashtë Ramazonit, që në Ramazon, veç nisna direkt, domethonë dalë prej shpije. Edhe ulna që atë bojna llaf, bojna mëngjes, pina çaj, edhe shka bëj, tani shkoj që una pej buk, si pastroj durt, krejt, Shkoj i mathi këpucat me lugë, a vëden? Është i lugën këto të femra, edhe... Edhe, edhe tani, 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 E çili derën kështu të rezën, e kam të poshtë me ul, tani ka dal jashtë e kam kështu me ngrej, e vëden pa rezë, e kam. Edhe e nxjerrë çelësin e kerrit, e çeli kerrin, çeli derën, ul, ulna në kerr atë e këshyre, besmila, klang, ka një herë nuk më dhezë, do dy, tri herë, po mirë, Dhezi kerri, hajde, okej. Çuna prej këmbit, do të me shku mi qelë dyrt, dyrt i kam ka ona e majt mi qelë, kështu, a vëden, ona e majt, do të mi ngrej, edhe tani nisna, hypna, hypin në kerr, edhe e pres vllavin të sa vjen, po, po hypi tani, hi në kerr, edhe tani E pres vllavin derisa del, ai më çel dyrt edhe tani hypa edhe ai në kerr. E çel derën ani na ka ona ka ona e djathtë pasagjerin. Edhe hypëm, shkojna tani drejt e unë në kafe, e pi një kafe, ulna aty me kolegën e punës që e kam. Ai kamarieri vjen e lyp porosien, unë i tham normal, si gjithë, në gjysë. Vjen ma vjen, me, me një gotë ujë. Tani bojna llaf me atë kolegën, Kër qashtu për, për punë, naj sen, që ka edhe naj sen tjetër. Edhe, edhe tani, tani po e kryna kafën krejt. A po din, e pina kafën, cigare, që ato, të lodh, Sa me bo, tani edhe quhëm prej aty e pagujna, vjen kamarieri e merr pagesën, shkojna e çelim derën e asoj në kafeterie që është, dolëm jashtë, shkojna te kerret e tona që i kena dhe hecëm edhe ja nisëm punës edhe qështu tani mo kjo pjesa tjetër histori është. Alo përshëndetje telefonata, mirë se erdhe. Sa që të kam idhull moj e ditër të Si je moj, si je moj, si je, mirë je. Mirë, unë sa telefonova më herët të tregova për rutinën edhe në fund Po, të ndëgjuam, e kishim një dëgjues, po fliste shumë bukur për rutinën e tij të mëngjesit, po ju ndërpre linja. E të ndëgjuam edhe ty, mirë je? Mirë, ne jena mirë, ne u knaqëm me juve. Po e keqe je. Allahu të zëfti je. Oh, ti, oh, kuku. Oh. Hajt mëre, hajt e shete. Po ju vetë të qatë. Ja, këso jere ju, valla. Një qenë failed, që thujnë, a vëden. Dhe shtëve, po je shumë keq. Fal, po ti çka me thonë, dhe shtëve. Fal. E dashur, tregoma rutinën tënde të mëngjesit, lutem. E dashur! Leje, leje Ardin. Leje se pas, pas kanola, ja, u kry. Pas kanola, ja, çko linja. Po thu, po thu, sa se, a? Fal tashti, fal tashti, a u vonuve, he, shka po dënë tash? Kush u vonu? Nuk dheze, po nuk dheze. Alo, telefonata. E di. Cila është pjesa ma e bukur e rutinës Ardit që të ka pëlqy ma së shumti? Ja, Kritja e Përtomit të përshëndet. Qysh edhe një herë? E Kritja e Përtomit të zitë. Po krejt i ka krye, është e vërtet. Po amo, deshta me të pyet cila ke pjesa ma e bukur e tij, që të la përshtypje. Edhe, edhe. Qysh? Edhe, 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 edhe. Edhe, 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 okej. Shko nga ti të. Miru pafshim, faleminderit shumë. Po, Ardi? Po? A je tu na pa? Po, po, jam të, jam të pa e di. Ah. Shumë, shumë bukur për dhe, desh. Se s'na ki pa një ditë, po gec s'të ndodh mu me, me, me ra ashtu. Jo për pa, se se s'ka mas telefon tjetër. Ti e pas ke be djalë jetën film. Kështu me të kallëzu drejtën. Film, film, film. Po, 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 më ka kallëzu një atë pjesën tjetër ka drejka shka ndodh. Kër, kër. A, a mundemi nesër me prit pjesën tjetër ditës? Pjesën tjetër ditës? Po. Po, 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 qysh ja mëre kena vakt sot dushën. Ku kena met, na metëm te kafja mëngjesit, po s'po di sa ke ora, kur e lëshove radarin. a qa po. Ngete, ngete, ngete lopi. Prapa? Ha? Qa me ndëgju prap? Po da, po dënë, pe i kujnë apo dëmë janë tash? Prej ku tu kanal transmetimi diçka e ti e me që aty ku hinë në banjë i lamë sët. Po atë i na çuna prej kofës, ato tani ku çun prej kofës, e marrë në këmbë, shkoj te klientët e me shembull, ato që se du me bo ditë, më vorët, a Ditën ta bëj natën, e sen, po. Po, ditën ta bëj natë, edhe shkojnë ato bëj llaf me ata Ah. klientat, me fusin ai kofe, ato tani unë ju lë mollin, ata mi dhojnë pare, do në herë që nuk mi dhojnë pare, do të me heq ashtu, pa pare, tani, pe aty i dalë, shkoj të këmbi, e këshyri anë rregull këmbi. Ku është tu radari bre vlla, a ngon radarin ti ajo? Ku mëre radar? Jo mëre nuk ngaj radarin unë, vështire. Urdhno? Nuk më bën radia. Kom zonë 100 herë unë, do të më ndreq antena. Këtë për jashtë as pas kem bo kurgjo dja? Po do të më ndreq antena aty mas fore. Ti qenke një rraqe. O, o, po bëj ai gore, o, po bëj ai gore Ah. që ti ajte. Po më njerë po prek që ti, shumë, e- shumë e ronë Po shumë e prekshme jam. Shumë, shumë e ronë kë, ke plom kë, ke hec po qejshe. A bën pjesën e dy ditës nesër me na thirr me na tregu? Nesër? Po, nesër pjesa e dytë. Kur shkon në Ka shtëpi, je, po më ka je intereson. nesër, që ti vokti? Jo, thuhet ka e ma vona për nesër se di asoj. Ah, takohemi nesër për pjesën kur shkon shpe, okej? Ku more?